Reforma në drejtësi, dalja e Shqipërisë nga harta e vendit të kultivimit të trafikimit të kanabisit, hapja e negociatave në 6 mujorin e parë të vitit 2018, përmbytjet, aksioni i pastrimit të mbar Shqipërisë, shërbimet online, siguria ushqimore, degradimi i universiteteve, pastrimi i akseve kombëtare dhe miratimi i buxhetit ishin 10 arritjet që kryeministri Edi Rama ka renditur në konferencën e fundvitit me gazetarët. Duke nisur me procesin e reformës në drejtësi, Rama tha se në fillim të vitit të ardhshëm do të ketë rezultate konkrete të pastrimit të pallatit të drejtësisë, siç e quajti ai nga prokurorët e gjykatësit e korruptuar. Institucionet e vettingut tani më janë në punë me orë të plota dhe besoj që në fillim të vitit të ardhshëm do të shikojmë rezultatet e para konkrete të punës për pastrimin e pallatit të drejtësisë nga gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar. Ky vit shënon shifrën më të ulët historike të vrasjeve. Është viti që e nxjerr Shqipërinë nga harta e vendeve që kultivojnë dhe trafikojnë masivisht lëndë narkotike. Pa tjetër, në çdo hap, unë do të bëj përpjekje për të komunikuar dhe dialoguar me kryetarin e opozitës. Nuk merret pushteti me bojkote, me djegje mandatesh, me ku di unë. Kam telefonuar, natyrisht që në anën tjetër ka qenë Alp Telekomi, i kam çuar mesazh, a mund të komunikojmë dhe sigurisht që nga anë tjetër ka qenë pasqyra. Pyll pa derra nuk ka. Çdo derë duhet përgjigjet në rastin kur është i fshehur nën kostumin e politikanit. Për sa i përket Avni Rustemit, Monika më shumë më kujton Eleonorën e Selitës, sesa Avni Rustemin, me thonë drejtën.